Vllaznia në voleybol për femra vazhdon pretendimet e saj për të kapur një vend mes 4 ekipeve më të mira dhe për të siguruar kështu fazën play-off ku diskutohet titulli i kampion. Vajzat shkodrane kanë fituar 3-0 ndeshjen e rallës ndaj Skënderbeut, e luetur në pallatin e sportit Qazim Dervishi. Ekipi i Vllaznisë ka patur edhe një motiv më shumë, sepse skuadra shkodrane ka gjetur edhe një sponsor që po mundson bazën materiale. Një arsye është sepse më kanë dhënë një emocion papa të vajza, prandaj kem jam shtet. Ku konstituon mbështetja juaj me fanela, bazë materiale, nuk e di. Me fanela, bazë materiale dhe mundësi mund të ofrojmë edhe një përpushim në hotel, hotelin ton në fundjavë. Do vazhdoj kjo mbështetje gjatë gjithë sezonit? Do vazhdoj gjithmonë. Cila është tira juaj për gjithë bizneset e tjera që mund kanë mundësi të afrojnë dhe sportit? Unë diçka të them është unë uroj gjithë bizneset që sponsorizojnë për këtë ekip sepse është shumë një ekip i mirë. Edhe juroj fitore dhe suksesin të ardhmen. Vllaznia në fitoren 3-0 ndaj Skënderbeut nuk e pati shumë të vështirë teksa seti i parë u mbyll 25-15, 25-20 i dyti dhe 27-25 seti i tretë, duke bërë që voleybolistët shkodrane të ruajnë vendin e katërt në renditje.